Mbrëma të nderuar teleshikues, ja ku jemi sërish së bashku këtu në studion e Adria Sport në Adrianet për të diskutuar për futbolin, për këtë javë futbolistike cila u mbyll këtë javë me këto rezultate, pra pesë takimet përfunduan me këto rezultate: Kuksi Laçi 1-0 për skuadrën e Kuksit, Lushja Kamza 2-3 fitoi skuadra Kamziote, ndërkohë Skënderbeu Partizani dhe super sfida e javës 21 të kampionatit u mbyll me fitoren e Skënderbeut, pra 1-0. Teuta Flamurtari u ndal në rritat paprekura në Durrës 0-0. I njëjti rezultat u fiksua edhe në Gjirokastër mes Luftëtarit dhe Vllaznisë. Tabela klasifikimit renditet si më poshtë: Skënderbeu kryeson vendin e parë me 49 pikë, i dyti ndjekur Flamurtari me 36 pikë, më pas është Kuksi në vendin e tretë me 35 pikë, në vendin e katërt është Kamza me 32 pikë, në vendin e 5 Laçi me 30 pikë, në vendin e 6 Luftëtari me 28 pikë, në vendin e 7 Partizani me 28 pikë, në vendin e 8 është Vllaznia me 22 pikë, në vendin e 9 Teuta me 18 pikë dhe mbyll tabelën e klasifikimit Lushnja me vetëm 10 pikë. Për të diskutuar rreth kësaj jave futbollistike, por edhe javën do të diskutojmë dhe javën e cila do të startoj nesër, pra java 22 të kampionatit kombëtar të futbollit. Unë kam të ftuar Artur Korrikun sot tashmë i përjeshëm në panelin ton. Mirëmbrëma Artur, mirëserdhe. Elton Bido, shkrimtar. Elton, mirëserdhe në studion ton. Dhe Ardian Dedej, specialist futbolli. Ani, mirëserdhe. Mirëmbrëma, mirëserdhe. Turi, si e pe këtë javë të 21 të kampionatit kombëtar të futbollit? Kjo javë nuk është se solle ndonjë ndryshim të madh në përse përket renditjes së skuadrës në tabelën e klasifikimit. U fiksuan shumë zyrë rezultatet e barazimit. Sepse jo vetëm ajo, po sepse Skënderbeu fitoi, Kuksi fitoi, kështu që nuk pati domthonjë ndonjë pati një ngjeshje të vendit të dytë. Pra u është afruar shumë Kuksi me Vlorën, janë vetëm një pikë diferenca dhe pra betejë shihet për kush do jetë vendi i dytë i këtij kampionati dhe vendi i tretë, ndërkohë që lufta poshtë në vendet e fundit nuk pati ndryshime, është pa renditje. Vllaznia dhe Teuta ndan morën vetëm se morën barazime, kështu që nuk ka pësuar ndryshime. Pra, kjo është përsa i përket konfigurimit të tabelës së klasifikimit. Ndërsa përsa i përket përballjeve direkte, përsa i përket përballjeve direkte, duhet të them që kemi të bëjmë një barazim stimulues për ekipin e Teutës, pasi e mori barazimin me forcën e dytë të kampionatit, paktën deri tashti me Flamurtarin, që është një ekip shumë i fortë. Nuk e them këtë vetëm për shkak përsa i përket marrjes së rezultatit para barazimit, po e them edhe për sa i përket zhvillimit të lojës, sepse Teuta nuk ishte as pak inferiore krahasi Flamurtarit, pra kemi të bëjmë një barazim plotësisht merituar. Skuadrat ishin të barabarta në lojë dhe kush bënte golin fitonte ndeshjen. Pra nuk është se mori një barazim me stërmundim, pra si rezultat i një presioni të vazhdueshëm nga ana Flamurtarit, nuk ndodhi ashtu. Pra Durrësi u tregoi bar. Durrësi si shumë edhe ndër tjera, po vum pak për sa i përket elementit që mund të bëjë diferencë për shënimin e golit, pasi volumi i lojës që mund të shkojë, zhvillon volum loje, e qarkullon topin, pra ka parametra pozitiv. Kjo ishte për sa i përket fillimit edhe fundit, ndërkohë që në mesin e tabelës është po ajo situatë. Po, ka Laçi, Luftëtari, Partizani. Kemi të bëjmë me një barazim të Shkodrës në Gjirokastër, por që kemi parë një ndeshje e rast, më ta quaj këtë ndeshje ndeshje e rasteve të humbura. Për sa i përket rasteve që kanë humbur Luftëtarët, dy yjet e veta, sidomos Abazaj dhe Breu, kanë humbur raste flagrante atë ndeshje. Unë kam parë me kujdes ndeshjet. Janë dy lojtarë, le të themi, ata janë luks për të pasur çdo skuadër, është nga lojtarë, janë nga futbollistët më të mirë, ka futbollistë më të mirë të kampionatit shqiptar, por që kanë humbur raste skandaloze. Kështu që e them këtë sepse lufta për mbijetesë është e hapur, pra nuk ai diferenca për 4 pikësh me Vllaznin mund të ngushtohet në raport me nëse Durrësi do vazhdoi të paraqitet siç është paraqitur dy ndeshjet e fundit, pavarësisht se në Shkodër humbi, po e tham edhe tjetër, bëri një lojë shumë pozitive, ndërkohë që erdhi duke e forcuar të performancë edhe në ndeshjen e radhës me Flamurtarin. Pra kjo është pak a shumë tabloja e kësaj jave që lan pas.
Bido, ju si, qëfar mendimi keni rreth kësa jave të 21 të kampionatit kombëtar të futbolit? Të UTA nuk ka rriti të shkonte për te barazimit në fushën e saj për balë flamurtarit, ndërkoj që skuadra e vllaznisë së Shkodrës, e cila është, le të themi, rivala direkte me skuadrën e të UTA-s për luftën për mbjetesë, ka rritu të marrë një barazim me shumë vlera, që ka bënë që të mbajtë të UTA-n në të njëti pozicion si kurse dhe një javë parë. Po, dalimi mes dy skuadra në klasifikim të paktën është ai që ishte, por duke përforcuar mendimin e paraforcës Zotit Korriku. Edhe unë jam i mendimit që në qoftë se do të luhej në Vlorë ndeshja, dhe më thënë barazimi të UTA-s do kishe më shumë vlera. Por, duke qenë se u mor një barazim në fushën tonë, duke pas as dy javë sa ka trajneri i ri Begeja që e ka marrë ekipin, them që është një plus. Dhe në qoftë se rregullohet, qoftë shënuesi i golit, qoftë dikush një asistent, domethënë një regjisor nga mbrapa, playmaker që të paktën të pasojë aty kush duhet, ose siç thatë juve që të ketë një goditje nga jashtë fortë, do të synohet porta me të gjitha mënyrat dhe të arrijë te goli. Po, lojtar që të bëjë diferencën duke gjetur golin nga pozicion. Po themi një suka i ditëve të mira të Vllaznia, të Partizanit ose të Vllaznia. Besoj se do të arrisë shpresën edhe energjinë e djemve të Teutës për të kapërcyer nga vendi parafundit dhe objektivi final besoj se është shpëtimi i rënjes në kategorinë e dytë. Nuk duhet marrë shumë lehtë kjo, sepse ne kemi në kategorinë e dytë Sport Klub Tiranën, që askush nuk e mendonte, por pavarësisht se ata janë tashmë të kualifikuar se të shkandal në të parë me diferencat më dha. Por futbolli është edhe i bukur, po edhe me të papritur ndonjëherë dhe i pabes. Kështu që siç mund ta vendosë një gol flamurtar, mund ta vendosë një gol Teuta, 3 pikë mund të shkonte edhe në Vlorë, mund të rinte edhe në Durrës. Mund ta barazim dhe për gjendjen që është skuadra, më duket si thosh mbi 50% rezultat, gota më shumë gjysmë e mbushur. Nërsa Vllaznia ka talentet, dihet, do me thënë që edhe ata kanë probleme. Kush doli me fituar në këtë javë të fundit, të UTA po Vllaznia? Janë aty janë rivale, po që rivale, nuk është e patë në një diferencë, që është jashtë sa do ndryshoj loja të UTA-s me trajnerin e ri dhe si do ta shohë, si të është kundërshtarja, këtë ecurinë të UTA-s, si do shohë Vllaznia ecurinë të UTA-s, pranërsisht është bërë zakon që ne shohim punën tonë, nuk shohim kundërshtarin, po s'pe kundërshtarin, si do qa masash do marrë është i për të përbaluar atë. Nërsa kreu, u pa, do me thënë që Skënderbeu shënoj me pak fat, me forcën që ajo njihet ashtë, nuk ka nevoj për diskutim. Ndoshta dhe Partizani e bëri maksimumin e ti, po ja që në fund ose pak fati ose pak, si të thua, forcë e zakonit, jep fitoren më të fortit. Këto, po flasë për fundin edhe kreun. Nërsa ajo që tha kolegu Korriku, ato dy lojtarët e luftëtarët janë luksë, ata duhet në mos në shpresën e qikë më vonë të kombëtarin, Bregu dhe lojtari tjetër i Abazo, ajdo më nëmë e vërtet talentë dhe që sa më shpejt, përveç ekipe e kombëtarët, nuk janë të betë nga ta, ka dhe lojtarët tjetër, synojnë të luajnë jashtë, Dita, Gripqi, Bardhi, duhet të synojnë për momentin të luajnë jashtë, sepse ne pamë dhe kushtet e fushës tonë, që kemi fushë me Bardhi, që ishin shumë të këqija, mos të temë për fushën e Kuksit pastaj që vazhdohet me sintetik. Do të diskutojmë rreth Kuksit, sepse ka një precedent me shumë gjasa ka mundësi që mos të zhvillohet për balja nesër mes Kuksit dhe Skënderbeut, mund të shtyhet në një datë tjetër, por do të shiven dhe kushtet në fushë. Zoti Dedja, si ju si e patë javë të 21 kampionatit kombëtar të futbollit, pra një përshtypje, një rezume të përgjithshme? Është momenti që gjithë po shikojmë një gardë të hapur, të bukur, të fortë, domethënë është momenti kulminant i kampionatit, domethënë diçka mjaft e bukur, pozitive. Do të veçojë ndeshjen e Skënderbeut, domethënë me Partizanin, kryendeshje të javës dhe ndeshjen e Durrësit, domethënë që spikatin, domethënë vazhdojnë në rezultate pozitive, domethënë edhe pse me një barazim, vazhdon loja mjaft e mirë, bindse, domethënë dhe Partizanin, domethënë me Korçën, domethënë që pamë një shfaqje shumë të bukur. Don vlen për të theksuar këto dy skuadra, don ku pati don garën për titull dhe luftën për të shkëputur zonën sot. Nga ana tjetër Laçi Kuksi
deri diku Partizani për Vllaznia janë mes tabelës klasifikimit dhe gjendet shumë pranë njëra tjetrës me diferencë shumë të vogël pikësh. Ja prashja është një garë në të gjitha frontet, le të them, qoftë për në kategoria, qoftë për një pozicion në UEFA, përveç se kampionatit që kanë përshtypjen se është i mbyllur. Shikoj, e qartë, për nga rëndësia ndeshjeve, do të thonë gjykova Partizanin dhe Skënderbeun dhe do të thonë qytetin tonë Durrësin, duke pasur parasysh dhe vështësitë e momentit që po kalojmë. Dhe mendoj që do të ishin ndeshje për të parë dhe për të vlerësuar. Lidhe me rezultatin, do gjykoja që do në përsej për këtë Durrësit, me pak kujdes, me pak fat, do më dhënë me pak vlerësim, do më dhënë me pak një lojtar punto që mund nëzirë i golin, do të ishi mjaft të knaqë që të shikonim skuadrën me tre pikësha. Nuk që besoj që shumë afer, do më dhënë, sepse shikojmë një formacion të kolaudum, shikojmë lojtar, do më dhënë mjaft cilësor, jo në nivelin e Durrë, do më dhënë përsej për këtë emrit madh, por po bëj një lojë produktive dhe i shërbejnë grupit. Dhe shoh dhe trajnerin, do të thonë sapo e mbruar, do të thonë Gentian Begen, i cili po mundohet të fusi atë frymën e vet pozitive, atë egon, garën, grintën, atë forcën që ja karakterizon për ta çuar ekipin për ta shtyr, për të dhënë një dorë sa më lart përpara. Në fakt është e vërtetë korrik, skuadra e Teutës zhvillon ose prodhon lojë si e them në gjuhën sportive, po nuk ka stabilitet. Edhe kur arrin të zhbllokojë rezultatin, pra të shnoj, nuk arrin ta mbajë këtë rezultat. Pra dhe në fusha lojës o me barazim ose me humbje. Pa kjo ka qenë faktikisht ecuria. Mendoj që me masat e marra, sepse shohim një mënyrë më të kujdesshme të vendosjes së futbollistëve në fush, pra shohim një Teut më kompakt, më të mbledhur. Kjo është fruti i punës që kanë bërë dy trajnerë, sepse faktikisht ne këto dy trajnera ne i kemi pa pra Begen edhe ndimsin e vet. Biturkun i kemi pa këto dy neshet e fundit, pra në Shkodër edhe në Durrës. Pra kemi pa me konkurentin që ka deri tash kush do të zej vendin e parafundit. Në fakt është edhe javë parë që në Shkodër ne zhvilluam një lojë brillante. Kështu të do të them, pra ekipi u shpreh. Edhe nuk është se golat ishin se rezultati vendoses keq e ekipit në fush, pra nuk u vendon, nuk u rreshtu mirë skuadra e tjera mes fushës. Mbrojtja. Jo, ato ishin gola nga goditje standarde, pra gola një nga goditje... Në fakt, duat të shuaj edhe një porezitet, të kërkojnë dijes për ndërprerjen. Tekniku Begea gjatë kësa jave nuk ishe futur portierin e parë, po ishe edhe në fush portier i dytë dhe bërë një paraqitje shumë të mirë, shpëti moçka. Duke dhe i shef nivelin, pra nuk njësët nga emri, njësët nga forma, lojtarve dhe kemë më pëlqenë, kush ka formë, meriton formacionin, kjo është tashmë postulat i gjithë ekipeve të mira që futbolli bashkëkohor. Pra futbolli nuk ka lojtar stabil. Lojtarët janë ata që kanë performancën më të mirë, që paraqisin më mirë. Duket edhe BG po i shkon. Nëse do të shkojë ndeshmërisht kësaj, unë them që Teuta do ketë një fund të lumtur, pra nuk do ta shohim në një kategori më poshtë, që është objektivi për momentin. Ndërsa përsa për këtë asaj që i thamë dhe më përpara, pra ka një vendosje më të mirë në fush, pra mbulon më mirë hapësirat, dhe që besoj se me kalimin e kohës do gjendet edhe mënyra për të dalë këtë golin, pra që të fillojnë të marrin tre pikësha, sepse barazimet me një pikë nuk janë, nuk qënë aty ku duhet ke logaria. Logaria nuk janë qënë parësis, si shtarës dhe më përpari kemi pas, ja kanë qenë ndeshe shumë vështirë. Me gjithë leta nuk ka më, sepse vetë formula e kampionatit me 10 skuadra. Ata kemi mbritur në pikën kulminante tani. Nuk toleron kush, pra gjithë do luftojnë sepse kanë objektive të veta. Edhe këto skuadra që duket sikur janë mirë në klasifikim, pra që sikur nuk rrezikojnë me dy humbje rresht dhe me dy fitore rrshjet ose ngrihesh. Ne kështu nuk të toleron njerëj. Pra duhet shumë mundim për të arritur rezultatin dhe këtë besoj se stafi dhe lojtarët e Teutës e kanë mirë parasysh, sepse neve aty e kemi atë pjesën që na dhan, pra ke ekipi i Durrësit. Dhe them që stërvitja që po zhvillojnë dy drejtuesit, sepse nuk i ndajnë të dy ata, pra ata kanë janë një staf i mirë, besoj se do ta eliminojnë atë që thotë që edhe kur shënojmë gola, pësoj më shumë se sa shënojmë edhe gjithmonë shënojmë para të. Kështu që them që do ta them nga barazimi do kalojmë ke fitore. Unë kështu mendoj. Testi është fusha e Kamzës. Një fushë e vështirë për sa i përket pozicioneve, sepse Kamza ka bërë një performancë pozitive, por unë them që po mobilizohet Teuta. Vendin e katërt është ngarë për Kupat e Evropës. Them që nëse Teuta do arrit shpreh ato vlera që ka
paraqit dy ndeshjet e fundit, unë mendoj se do të arrijë rezultat pozitiv. Unë pa rezultat pozitiv, jashtë fushës shoh edhe barazime. Pastaj brenda fushës duhet fitore. Po pastaj po fitove në transfer tre pisha, shpëtimi është i sigurt. Unë mendoj që ekipi i Kamzës, pavarësisht performancës pozitive që ka paraqitur këtë kampionat, është një ekip në formim e sipër, nuk është është ekip i konsoliduar, ka oscilacione të mëdha, pra pati një paraqitje shumë mirë, pastaj pati një rënë disa ndeshje rresht, pastaj prapë përmirësime. Unë mendoj që është ekip nuk është ekip më i mirë se sa Shkodra dhe as se sa Vlora. Pra Durrësi ka gjithë mundësitë që të arrijë një rezultat pozitiv në Kamzë. Zoti Bida, ju si shikoni këtë Teut me shumë probleme këto përgjatë këtyre 2-3 viteve të fundit? Fillimisht është projektuar ose është projektuar një skuadër, le të themi, për Kupat e Europës ose një skuadër që të rivalizojë denjësisht për titullin e kampion, por më pas përfundojmë, pasi kalojnë 10-12 javë, ne përfundojmë që mendojmë për mbijetesë. Rrezikojmë. Kjo si duket është një filozofi e pa shtjelluar qartë ose e pa përcaktuar qartë që në fillim nga klubi. E kam fjalën për filozofi afatgjata, të tipit që mbjellim sot për të korrur mot, si të thuash, edhe gjatë rrugës pastaj për shkak të luhatjeve dhe për shkak të prapriturave që i ka çdo kampionat, jo vetëm kampionati shqiptar. Përfundojmë pastaj në këtë që thatë ju, që nisim për Kupat e Europës ose për vendin e tretë, edhe përfundojmë në vendin e tretë nga fundi, si thua, sa për të shpëtuar nga rënja nga kategoria. Por gjendjen aktuale, meqense edhe grupi im duket drejtues është homogjen, domethënë që po thoshim që drejtohen nga BG dhe Turku, kam besim se me gjetjen e një asistmeni, si thua, një lojtari që jep topin e golit pas në fundit, dhe sidomos atë që thanë kolegët, një goleadori, le mos jetë spektakolar, po të jetë si Kini, domethënë që s'ka, jo se do blejmë Kini, se blejmë dot, po që shënon domethënë para portës, le të themi Nxagi, nuk po zgjatet. Edhe ose ku dion Altin Rakti, me që e kemi këtu afër si qytet. Kjo do ta zgjidhë shumë, se e shoh që po modulohet si lojë, domethënë idet janë pak më të qarta. Dhe pastaj pa hequr elementin fat, se nuk ka futboll, nuk ka sport pa këtë element. Ndërsa shpëtimi duhet të arritur edhe me besim, sigurisht, po edhe ajo që tha zoti Korriku, që të eliminohen mundësisht fare humbjet. Në qofë se do kesh humbje, tjetëri është mbas shpine, do me dhenë pranërsi se dushnja mund tjetë e rënë, po që rëndësi e ka ati e largë ati që kemë për para. Dhe në barazimin jashtë dhe fitoria brenda do t'ishin ideale. Në futbol kuptohet se ti mund shkosh dhe t'lush edhe në Korçë, edhe në qofë se Korçë është me këmbët në tokët, ajo Korçë, ajo Skënderbej që luan gjithmonë, është i vështirë, po themi barazimi. Po ti duhet ta synosh patjetër. Në qofë se merë fitore jashtë, pastaj është shumë e rëndësishme, do të thonë qoftë në planin e lojës, qoftë në planin e besimit që ka skuadrat e vetja, po dua të shtoj edhe një element që duhen të shtohen detyrimisht tifozët e Teutës në shkallët e stadiumit. Do të thonë 100-150 veta është për të mos u marrë fare parasysh. Unë nuk them që do e mbushim. Kjo vjen bazë edhe të rezultateve, thonë, nëse nuk mund të pretendosh që me këto rezultate që ka skuadra e Teutës, sigurisht, të thithi edhe publik. Ju shikoni edhe ekipet e fundit në Itali, në Gjermani, apo jo, stadiumet gjithmonë do t'i gjejnë plot. Ju do thoni që nuk ka këtë cilësi loje, po sigurisht. Po tash edhe kaq indiferent mos bëhemi, se nesër do fillojmë të qajmë, po pse nuk shkojmë në stadium që frekuentimi i stadiumit, do të thojë unë, është edhe ka të bëjë me traditën, kulturën. Sigurisht. Mendoj domosht kulturën vetë e kultivuar në Breza për të arritur për të ndjekur një shfaqje të bukur futbolli. Nuk pretendoj dot që të kemi një frekuentim në qytetin e Durrësit, duke pas parasysh që po shiko, vetë pozita gjeografike, domethënë që sot ne ndodhemi, domethënë problemet sociale, problemet domethënë me shumë një sër faktorësh dhe që kanë të bëjnë direkt me sektorin ekonomik. Do të kemi parasysh që domethënë bëjmë një marketing. Vjetra 3000 lekë është biletë. Jo, shiko, nuk është çështje bilete. Domethënë bileta është diçka një detaj që domethënë i përket momentin, e qartë. Të ndjekurit sport, domethënë të kultivuarit kulturën, domethënë për të ndjekur, për të parë një ndeshje, qoftë futbolli, qoftë basketbolli, qoftë voleybolli, qoftë futbolli, ëh, pra kërkon një do të pas parasysh një marketing të mirë, një menaxhim të mirë, por dhe një sektor
të prekshëm të atyre që e frekuentojnë këtë shfaqje të bukur. Po thua që të përmirësohet stadiumi, kushtet e stadiumit? Jo, kushtet absolutisht janë shumë të mira se stadiumi. Nuk kemi sa të shikoj, të shkosh të ndjekësh një ndeshje sot, duhet kemi të bëjmë me njerëz që kanë faktorin kohë. Sot faktori kohë është domethënë zëm një hapësirë shumë të madhe të jetës gjithë. Ne kam faktorin kohë një orë tre çare për ndjekë të utën e gjej në fundjavë. Një herë në dy javë ose. Po atëre bën pjesë ke këy 150 vet 200 që ndjekin Durrësin. Po bleta vetë që shkojnë 5000, 10000. Arturi mund të ndihmoj kur ka luajtur Gjiballgjini edhe kështu ishte stadiumi i Tumllas. Un kam arrit vet koha ta shikoj. Shiko, jo, deri në fekadrën që dolën me Tiranën që ishte produkt dhe nuk koha e brezave të ballgjinit me shok nuk përkon me kohën e sotme. Nëse në atë kohë është i njëjti. Po shiko, nëse në atë kohë për të ndjekur një ndeshje futbolli, unë shumë pak kam jetuar me të drejtën, kishim një mobilizim shumë të madh, duke filluar që nga fillojmë edhe sot që nga arsimi, që nga ushtria e dikurshme, që nga të gjithë ndërmarrjet, institucionet dhe mbushi shkallët e stadiumit. Apo jo turim ndihmo. Nuk mund të pretendojmë dot që të vinë njerëz në stadium duke pas parasysh mbi ngarkesën, dinamikën e jetës që kemi të bëjmë sot, problemet sociale që kemi sot, do shkarkosh atë stresin që thoni ju, edhe nëse ekipi që fiton do shtyhesh të shkosh prapë, edhe nëse bie bord siç po binte çfarë, edhe nëse shi e lloh, unë për përfaqësuesën kam shku deri në Lyon. Leonida e di mirë. Si u nisa Roma për Toma, blie një online, se dia ku po shkoja. Edhe duke shpenzuar. Po kush po pyet për shpenzime tash, një herë shkon në European, më kupton? Le që po ti bish lapsit nuk shpenzon shumë. Ky shpenzimi është komplet absurd, domethënë. Po vati ardhje një milion i bie të harxosh një rrog mujore, thonë se. Ç'një rrog mama dhe dy, po çrëncika kjo. Unë nuk po ja kërkoj shtetit këtë. Dakord, nuk. Më kupton, e kapa privatisht, e kupton, e kam pas Sadikun poshtë kur bëri golin, ai ishte lumturia më e madhe. Kush pyeti se çfarë harxoj? Dhe që çfarë harxoj duke paguar nga 30 euro natë, ashtu si në qamet i madh. Njerëzit i bëjnë gogol. Vizat i ke hequr, nëse ke dy farë men vëri më njëan për pasionin tënë, s'po themë që do merë gjithë me futbol. Unë merë me letërsime, bibliotekan, për këtë pasion që jam kushtuar, dhe më dhe. Shkon e ndjek nëse së të pëlqen, ose që shme e keqa, nëse ti i bje hile se dy skuadrat e pas kanë lënë barazim, atër unë shkoj më. Po s'u zgjera më. Është edhe çështja trukimeve këtu është një fenomen. I herë dy javë s'u zgjera jore tre çerek me panesh, jo, s'e marr vesh. Jo, nuk thot njerëj që nuk po gjej, po ka disa alternativa, se tani në orarin që luan Teuta, luan edhe Barcelona me Real, tash nuk mund. Në atë nivel sa arrim dot ne. Po na dhe nivel tani se ti pasqyrojnë të gjitha televizorët tani. Po Barcelona luan në orën 10 darkë. Supozon lu Barcelona po lu Chelsea me Manchesterin. Dhe këtë do të thoja në kohën e Brezit Ballgjinit me shok nuk e kishim këtë mundësi. Nuk kishte asnjë këtë mundësi. Pra, kufizimi i atëhershëm në realitetin e dinamikën e jetës sotme është ka një lloj domthonjë distancet i jashtëzakonisht larga dhe gjatë. Po, me çdo lloj formacioni, qoftë në futboll, basketboll, voleboll. Po patjetër. Për çdo lloj fushë supozojmë. Megjithatë, kënaqësinë që ti fusha e blerë nuk ta jep absolutisht, kjo është tjetër. Nuk ta jep as 4D-ja e Bernabeut, sepse je duke jetu, fillon të dridhesh kur synon ku dion ekipi yt ose kontari ose ku ta diun se çfarë. Dhe këtë do të thoja, domthonjë kjo është pjesa kryesore që njerëzit sot nuk e frekuentojnë stadiumin. Sepse unë shoh këtë Durrësin një menaxhim shumë të mirë. Një akademi të mirë fillt, domethënë shoh një staf, domethënë goxhat kualifikuar, duke vetur që nga drejtuesi, trajner, drejtor teknik, drejtor sportiv, domethënë kanë një produktivitet shumë të madh, një harmonizim shumë të madh me njëri tjetrin dhe problemi çalon ke faktori jashtëm. Domethënë nuk është i klubit. Jo, nuk. Klubi ofron, domethënë promovon. Shumë dakord. Domethënë arrin të promovimi i terreneve të jashtëm nuk bëhet ashtu si duhet. Sa mund të kishte një menaxhim shumë herë më të mirë, mund të ishte gjetur një gjetje që një operim ose një bashkëpunim me të gjitha shkollat ose gjimnazit. Operimi i madh është, po shumë dakord jam, gjithë gjimnazët e Durrësit shkojnë në stadium pa bilet. Dhurat gjithëve. Po, patjetër, qoftë edhe me 100 lekë. Nëse duam ne ti jo, thjesht pa. Jo, kam marrë edhe unë këtë nizëm si gazetar. Se jo. Nëse kam të përzoj për shtetin e skuadrës, atë do të marrim të gjithë patjetër. Gjithë gjimnazët e qytetit vinë ka vendosur në Durrësin. Patjetër. Atë do të kemi pastaj një mbështetje ka më të madhe operimin që thotë. Dhe domthonë fillojnë zëm brezat njëri tjetrin. Po ku krijohet një lloj tradite dhe arrin të frekuentojnë stadiumin pastaj siç shohim sot stadiumet në mbar arenën kombëtare ndërkombëtare. Mund të jetë një gjetje e tillë produktive apo korrekte? Kjo është të janë forma që i përdoren gjërë në të gjithë botën kur skuadra ka probleme ose ka nevojë për mbështetje, bëhen politika lehtësuese për sa i përket
tifozve bëhet thirrje. Se po të ndërpret. Më mirë 50.000 lekë fitime nga biletat apo 70.000 lekë duke patur 100.000. Por nuk e ka munguar TUT-s, nuk e ka munguar qytetarëve Durrësit dhe shpirt gjerësia e klubit për të parë ndeshje edhe me dyert hapura. Nuk është se ska ndodhur. Jo, nuk e fash. Po problemi është për të bërë diçka më të organizuar. Nuk ka një publicitet, unë jam pranë skuadrës, unë e di se nuk ka një publicitet. Nga ta di ai zotria që jeton Knet apo që jeton në periferi. Në periferi që kjo ndeshje është mund të gjen, mund të gjen mënyrë. Po shkove afishet duke lagjur nga një afishe, jo nuk funksionon, e kanë gangren drejtuesit e TUT-s. Ka është problematik shumë madh kjo. Jo, se ka forma, gjen forma sepse nuk kushton asgjë, është shumë lehtë. Por rrjetet sociale nëpërmjet disa publike, nëpërmjet di mund të vesh njoftje. Vetëm që i bën publicitet atë asaj skuadre është njerëz një tifoz i cili publikon çdo aktivitet të skuadrës në rrjetet sociale. Pa asnjë lloj interesi. Se po ndërhy, un jam te fan klubi Borussia Dortmundi, se më pëlqen shumë si skuadër. Aty ti kem mbaroi ndeshja të shtunës së dielën që nga e hëna fillon zhurma po themi pozitive për mbështetjen për ndeshjen tjetër, bëhuni gati me shkuën, bëhuni gati me shkuën në Bremen. Dhe këtu e vetëm mënyrë është të keni menaxher shumë të mirë drejtuesit e klubit të TUT-s, të keni menaxher i cili do të gjej politika lehtësuese. Bashkëpunim me komunitetin, me sektorët, ndryshëm dhe në sektorët edhe privat me medial, jo vetëm me televizionit, po me rrjetet sociale, sepse ju dini që ditë të rinjt atje ke. Nuk mundohet i tërheqësh, hidhi karremin, i tërheqësi tërheqësi pasaj. Jo, ata tërheqen se vetvetiu. Pikërisht, ftoj klasa, ftoj çuna goca në. Ti referohemi një fëmijë 10 deri në 15 vjeç. Më të lehtë ka të tregoj formacionin e Barcelonës, sesa formacionin e Durrësit. Smunë botës. Formacionin e Durrësit nuk e njeh. Kjo smunë botërore. Ja, ti formacionin e Barcelonës ta thotë emër mbi emër lojtarë. Ju jeni shembull. Do të thotë stoli në rezervë. Po. Një vetëm një shembull, kemi qenë duke u thu nga Makronin në Francë për në Paris, dy djemt që na çonin me makinë ishin parizianë të dy. Edhe i thash, apo e ndiqni ndeshjet e Parisit? Kështu, njëri tha jam indiferent ai që jep makinës, ndërsa tjetri ngriti një çakmak me stemën e Barcelonës, ta un jam ishte franceze, jam tifoz me këtë me Barcelonë. Paris Saint-Germain, domethënë është fenomen botëror siç thotë ashtu. Shiko, ju keni pa, ne kemi pa se ekipet tona vitet e fundit kanë marrë pjesë edhe me dinjitet në kupat e Evropës, në Europa League kryesisht sepse Champions League s'e kanë duke ashtu dot, por kemi parë. Kemi pas stadiume shumë të mira, stadiume me emër, siç është stadiumi Dinamo Zagrebit, siç është stadiumi Young Boys-it. Më thonë, kur marrë me që këto stadiume i keni patë mbushur? Asje. Ajo, bila ajo faqa e madhe, e lartë e stadiumi Dinamo Zagrebit, është gjithë po bosh, ka ca njerës posh. Pra kjo është pse, sepse futbolit perëndimor, ka rritë ca kulme që këto tjerë dhe kanë shumë vështirë të arritë. Dhe ne, kur shofim këto emrat që thatë juve, jo Messi, në Cristiano Ronaldo, e Mbappe, në Neymarin, në Higuinin, në Matan, në Dirbalan, në Lewandowski, në Bayern. Pra, vetë vetiu ne theme që përshohin që kualitet bët lartë. Dhe, kurse kjo ndjekje pasaj e skuadrave tona, kalon më shumë si dëtyr patriotike, si dëtyr e qytetarë, e ka shi skuadrës zemrës vetë. Po jo se ti dëshkosh e shi të shofesh e shi në futbol, jo në futbolin tonë, dëshkosh të tila nivellet, e në pa imaginush, edhe investimet që bëjmë. Ja ka që vite që investohet. Ato e në monopole që hudhen miliarda, sa po përmëndër 220 milion një lojtarë. Pra, pikrish para, kështu që këto kanë ato efektin e vetë. Me gjithë atë, ka kuptohet dhe një nukër, një bërtham të mirë qytetarësh. Çdo qytetë, ne themi për Durrësin që e dun skuadrën, kanë dëshirë, të shofin dhe duhet që ky numër që thedi të rritet, ato me sepse skuadra ka nevojë për inkurajim. Kjo është domosdoshme, që skuadra të arrijë nivelet, do të inkurajim, të ndjejë afër tifozëve. Sigurisht, japi zemër. Po patjetër, stadium bosh duket sikur është neshë miqësore, se ato stadiumet e dënuara që dëgjohet bilbili, dëgjohet goditja topit, nuk kanë lije, nuk kanë shije. Sigur janë skallakulli, jo. Po nuk dëgjova pak entuziazëm, është tifozi, si kam thonë, tifozi është lojtari 4 majt i skuadrë, pra përvesh arbitrave është tifozi që bën pjesë, me fjalë, ke stafi i drejtimit nëshjes. Është pjesë e frymës, atmosferës. Kështu që... Do mos në këtë pjesë që kemi të bëjmë një fazë, thashë edhe më lartë, mjaft bukur të kampionatit, ku përveç Skënderbeut i cili, do më dhënë... Tash më e ka vra kampionatin, në qofë se fitohet dhe në... Po thuaj se të mbaruar.
kemi një luftë shumë bukur ndërmjet vendeve të fundit, pra tre vendet e fundit, don e përfshin edhe Lushnjën apo jo, Lushnjën, domthon tre të fundit Durrësin, Shkodrën dhe nuk e di kush do i bashkohet tjetër, domthon se shoh edhe Partizanin normalisht që nuk është aty në pozicion e dur me fazën e Europës. Pra kaça tjetër unë që është lart, që pretendon për vendin e Europë, është një garë shumë e bukur dhe domthon mjaft emocionuese. Pra sa që thot Korrin, po luftojnë në të gjitha frontet tashmë. Është qartë. Është shumë sakt dhe mendoj që domethënë është një pjesë akoma më e bukur ku ne domethënë mendoj që mund të jetë emocionuese. Shof domethënë Laçin domethënë mjaft të mjaft aktiv, i cili domethënë progreson. Gjatë këtyre viteve të fundit ka qenë një skuadër shumë kompakt, megjithëse nuk ka pasur emra të mëdhenj tonë në futboll. Ashtu në heshtje shqiptar, po absolutisht po. Ku domethënë me kokë ulur, modest. Ku do të jo, vlen për të theksuar fakti që çdo trajner që atje shkon Laç arrin ti marri këtë grupi, arrin ti japi këtë grupi më të mirën. Domethënë ato ekipe e karakterizon shpirti garës. Po, sepse as është traditja e qytetit, domethënë që janë të gjithë pothuajse me njëri tjetrin dhe bëjnë për atë qytet. I japin atë qytetit. Do shta duhet të marrim përvojë edhe ne që të jemi më me zell, më me grind, më me e ambicie domethënë për të luftuar me pas këtë që thoni ju që ka Laçi. Po shiko, domethënë atje e shiko, jam shumë dakord, po në Laç përveç futbollit nuk ka gjë tjetër. Ka gjë sigurisht. Dhe kështu që normalisht të gjithë janë të prirur për të shkuar në stadium. O do shkojnë Llotës, shikojnë Barcelonën, edhe Laçi bashkë ka stadium. Të gjithë janë prirur për pjesën e tribunës mushet. Kjo është problematike në gjithë Shqipërinë, por vjashto Skënderbeun që kra ka në ndeshje fort. Vetëm kur kanë ndeshje fort. Shiko, të kishte ato kanë vrarë kampionatin. Shiko, të kishte pas, jo të kishte pas Durrësi. Në nivelin e Korçës, kuptoj që do kishim pa më shumë tifozë e pa diskutueshme. Ose Partizani, ose Tirana, kushdo që ta kishte pas. Korça ka shkon pak në raport me ekipin që ka. Po e tillë është edhe popullësia në Korçë, nuk është një popullsi si kryeqyteti me 1 milion banor. Po jo, ka pas ka 10.000 veta. Po shkon 1 milion banor ka kryeqyteti, po ke 3 skuadra. Ka 3 ashtu. Një edhe Dinamo Vitorë, se janë kaluar më poshtë. Ka 4, 4, më fal. Nuk e di as dalti, nuk e di as dalti. Dhe sado që është policia e madhe janë çpërndar. Po shiko edhe në Durrës apo shkoja gjithmonë shkon gjua ku dhe mdhëmbi. Përveç pallatit të kulturës që ka aktivitet, kinema nuk kemi. Dhe normal. Lloto kemi, shiqur biblioteka po na rënohet. Durrësi ka Tiranën afër me ta. Dhe në shkollë shkoj lexoj Tiranë bibliotekë. Jo. Pasi për frekuentime. Bie Teuta nga kategoria, nuk bie as Partizani. Jo. Me që the që nuk ka. Jo, e kisha ai e bëri krasë. Durrësi është afër. Domethënë si themi tash Durana, një bashkim Durrës. Për shembull, kujt i tash? Po pse kemi veç e vesh? Po sigurisht. Ti tek. Do ndajemi. Shikoj, ty tek edhe pa e film. Po. Tirana ka kinema. Kinema ka dhe Tegu. Sigurisht ka shumë. Nga Durrësi ke Tegu, me rrugën e Reshko për gjysë mora. Ja ku e ke kinema, sigur. Gjysë mora, të jypësh në orën 10. Përse mos ta kem 10 në 10, pa e ka fjallin që nuk gjelë Durrësi parktimet e të thash. Jo, dakord. Nuk gjelë Durrësakët, për Durrësi një. Nuk gjelë dëngjelë Durrësakët. Mirë, këtë javë luet java 22 dhe kampionat dhe pikrish fillon starton nesër. Te Uta shkon në Tiranë për balë Kamzës Korrik. Sa decizive është kjo sfidë? Po përmend edhe Spar që desha radhës është Kamza. Kamza është një ekip që ka goxha pik, ka mbledh pik mirë. Unë simpatizoj atë trajnerin e Kamzës, sepse është një trajner simpatik në kuptimin e mënyrës se si e ndërton lojën. Është ja ka mënë është trajner tipik i kategori i superiori qytetar, sepse ka drejtu Laçi, ka drejtu këto skuadra që kam pas probleme me mbijetesën gjithmonë me fjalë. Dhe me Krujën, me Kastrion e Krujës. Po me Laçin, siç thash, me Kamzën tash ti. Dhe që në përgjithësi ka bërë paraqitje pozitive në përgjithësi dhe për mua është vendin e katërt, për mua Kamza ishte me fjalë skuadra që bëri këtë si hirushën e kampionatit, skuadra befasuese e kampionatit shqiptar, nuk ja merrte mend njeriu që do paraqiste në këtë mënyrë dhe që tashmë është një realitet, sepse vet pozicioni, pikët që merr neshët që bën, fiton me skuadrën Rafi Korçën, ka rënë skuadra të fortë. Ka po të fortë. Është mund. Pra është skuadra, unë e thash parë që është një skuadrë që luan futboll, por që është skuadër në formim e sipër, duke qenë një skuadër e tillë, ka oscilacione të mëdha. Duke pasur oscilacione të mëdha dhe performanca që ka bërë ka qenë e tillë. Pra ka pasur një fillim shumë të mirë, ka pasur një moment që ra disa ndeshje rresh humbi, pastaj pra filloi
atë fazën pozitive të ngritjes, tash është në fazë pozitive ngritje. Megjithatë, edhe Teuta, siç thash dy neshë të fundit, është një tjetër Teut nga ajo që po të mpa i çikma përpara, dhe duke pas parasysh motivimin që ka skuadra dhe objektivet që ka, unë e shoh që në Kamës do të jetë një ndeshje e fortë dhe që Durrësi, siç thash edhe shpar, do dalë me rezultat pozitiv. Për këtë jam i bindur, sepse sot faktori fush nuk ka se kanë ndonjë ndikim të madh. Sot në Serie A dhe në superiorën shqiptare luhet futboll në çdo fushë dhe nuk ka probleme, pra kjo është i merit edhe qytetarisë, edhe tifozërive, që skuadra dhe nuk ju krijon shqetësime, që të mos ti pengoj, ti intimidoj, të godasë, të bëjë siçka mos e bën. Jo, në të gjitha fushat e Serie A luhet, pse Shkodër nuk luhet këtë stadium? Patjetër. Luhet. Në Tiranë po luhet, në Durrës luhet, në Korçë luhet, në Vlorë luhet, nuk kemi parë, më shumë kemi parë ndonjë sharje në kor, pa që nuk ndikon. Po ndonjëherë për shkak të goditje ose para gjeste që e pengojnë zhvillimin e lojës futbollit, nuk kemi parë. Kështu që duke u nisur nga kjo, them që pasaj Durrësi është ekip që mirë pritet në të gjitha fushat, sepse gjithmonë kështu ka qenë. Durrësi ka qenë i qytet, një ekip paqësor, një ekip që ka luajtur futboll dhe kaq, nuk ka pas, pra edhe tifozëria ka qenë simpatike, nuk ka krijuar shqetësime, si brenda stadionit vet, ashtu edhe në fushat e tjera. Kështu që këtë faktorën e përjashtoj dhe them që do fitoj futbolli, jo kjo pjesa tjetër, dhe që shpresoj që, unë thash që ndeshëm e Vlorën, e thash në emisionin tjetër, rezultatet pozitiv do jetë pikë kthese për Durrës. Dhe unë mendoj që kjo pika kthesës ishte Vlorë, dhe tash them që do filloj konsolidimi, pra e ecuria e rezultateve pozitive, pra vazhdueshmëri e rezultateve pozitive. Si e vlerësoni ju këtë përballje, Ani? Përballjen me Skamën dhe Teutën, ndërkohë që vetëm pas 3 ditësh në fundjavë le të themi presim Partizanin në Godovana. Atëherë, ndeshja do të mbadet me pikë. Rezultati është do të përcaktues dhe vendimarrës do në rast të konkret. Duke pas parasysh Skamën, një ekip domthon i ri në superiore, me lojtar pothuajse jo në emër domthon të madh, por po ti referohemi aty kemi një dursak, domthon i cili luan Ermi Rezi, që ka qenë vendimtar decisiv në një pjesë të ndeshjeve dhe normalisht ne nuk e kemi atë lojtar. Kështu që Joni ka qenë. E qartë, po i qyteti Durrësit, dhe mendoj që do një ndeshje e hapur e bukur dhe të dy ekipet vinë nga një frymë pozitive, qoftë Teuta, qoftë Kamza. Mendoj që përcaktues do të jetë ndeshja që do të vendosin lojtarët në fushë dhe shpresojmë për një rezultat pozitiv Durrësit. Për të vazhduar në atë vazhdim të rezultateve pozitive. Thash, diferenca është që ne loja e Durrësit është mjaft kompakte, mjaft pozitive, një grup mjaft harmonizuar. Por ai lojtar që ne mund ta kishim sot në qytetin e Durrësit luan sot për Kamzën, arrin të çnojë të bëjë dhe gol atje. Pra nuk kemi patur një menaxhim, ne kemi larguar të gjithë lojtarët dursak, le të themi. Shiko, shumë pak ka lojtarë. Nuk mund ta përcaktojmë dot. Shiko, lojtarët sot në kohën e sotme kanë marrë 6 larguar, ka iku për luan për skuadrën e Kruksit, tu larguar Bidot. Shiko, vet, domethën siç është sfera topi rrumullakët që domën luan fushën lojës, ashtu janë dhe lojtarët cilët xhirojnë në kampionatin shqiptar apo edhe jashtë tij. Kështu që nuk mund të përcaktojmë dot të ardhmen e një individi, domthon ta parashikojmë dot mas një viti apo 2 vjetësh apo 3 vjetësh. Domthon forma, domthon çdo klub sot shikon të marrë më të mirë lojtarëve për t'i marrë të gatshëm. Nuk parashikon dot domthon ecurinë e këtij lojtari apo ta presi domthon sapo ai të bashkohet grupit me kondicionin fizik, teknik apo të përshtatet me trajnerin apo me grupin. Këto janë domthon detaje që çdo klub mundohet ta marrë një lojtar të gatshëm dhe ta vë direkt në funksion skuadrës. Ironik do të ishte fati sikur ta ndëshkonte ky dursaku jon. Shiko, rasti është fakt fare normal. Unë referova një rast që domthon këtë sulmues që ne Durrësi mund ta kishte sot e ka një skuadër kryeqytetit, është Kamza. Duke pas parasysh faktin që Durrësi i mungon një lojtar goli. Pra një anë domthon jo pozitive e skuadrës. Por duke shpresuar ke forca grupit, domthon ato mund t'ia dalin një rezultat pozitiv që mund t'i shërbejë të gjithëve. Mund të jetë një provë, një test shumë i mirë për të kapërcyer Kamzën dhe për të përballur pastaj me
një 3 pikë çdo ditë do të ta ngritë dhe skuadrën e Teutës në ana morale për të pritur Partizanin më në fundjavë. Jam i mendimit që sigur në këto dy ndeshje me që se Koriku tha pak parë që duhet të bëjmë zbeti më shumë ndeshjeve brenda, po edhe jashtë. Pika e kthesës le ta lëm të, si thua, pak si analizë, domethënë që ka filluar tek Flamurtari, nëse e marrin të mirë qen këtë, sigur në këto dy ndeshje që tham në fushën e Kamzës edhe në Niko Dovana me Partizanin të merren 4 pikë, besoj se do ishin të kënaqur. Sikur të merreshin 6 do ishe idealja, po nuk besoj që tani, do me thënë, të pazidur këto dy problemet që tha majnë e sulmit edhe modulin e fiksuar të lojës. Dërsa, ndryshimi i lojtarve, thanë edhe kolegët, që është një prirje e futbolit modern, por që kur ndryshohet vazhdimisht, do me thënë, dhe nuk e një stabilitet, nuk e një qëndryshmëri në skuadrë, si do mos të boshti, atëherë kjo sjellë vështirësi edhe për lojtarë, edhe për modulin e lojës, edhe për trenerin, se çfarë vendime çdo marri, i cili nga ana tjetër kur ndryshohet shpesh apo në mes të sezonit për dorëheqje, për largime dhe për mos sukses, sjell edhe ai çik pak poshtjellim. Unë shoh që ka një kristalizim të lojës tek moduli si stash. Nëse në këto dy ndeshje ky nervi, domethënë dhe pikët dhe sidomos goli përpara, pasi prodhon lojë, bën të gjitha, domethënë tek goli do arrish të dalësh në këto dy ndeshje, marrja 4 pikëve do ishte si thua një objektiv i arritur. Një barazim në Tiranë dhe pastaj fitore me Partizanin. Pse jo? Edhe ana Sillta. Se shoh që ti po i mëshon një çik më shumë marrës të një pike këtu në Durrës, ndërkohë që skuadra e Kamzës është në vendin e 4, ndërkohë që Partizani është në vendin e 7. Atëherë pra kemi një skuadër më të mirë, skuadrën e Kamzës aktualisht për momentin. Atëherë një pikë në Kamzë, skuadra e Partizanit që është në të njëjtat fujra siç jemi edhe ne. Një pikë në Kamzë tre me Partizanin. Edhe po që edhe ana Sillta një lloj, duan pika barazhi ai koncept është. Llogaritja i lloj bie po, po mirë si. Po jo, me mendimin tuaj jam, domethënë një pikë në Kamzë dhe nëse mundemi tre me Partizanin, i cili ka ato luhatit e veta, ndryshimet vazhdueshme, megjithëse trajneri i njeh rënë dhëmball si thon, po ndryshim menaxherësh. Do thënë, është një kan tjerë dhe i duhet hequr kapela për në ngritjen e një akademie që rrallë kush e ka, domethënë, në Shqipëri. Por që ajo frutet nuk do t'i japi këtë kampionat, do t'i japi mbas 2 vjetësh, 5 vjetësh, domethënë, nëse punohet me plan afatgjatë, atë që përmenda më herët edhe për ekipin e Teutës. Sidoqoftë, në momentin që flasim, me qenë objektiv, un kam shpresa, domethënë, dhe nëse arritën këto 4 pikë në këto 2 ndeshje, besoj se është rasti për të qenë optimist. Pastaj e tregon dhe fusha mos të janë edhe ka dhe faktor plus të tjerë. Shumë pikë në lojë patjetër. Në lojë. Patjetër. Kryesfida kësaj jave Ani është luat në Kukës, po u luajt mes Kukësit dhe Skënderbeut. E pa do thoja që nëse Kukësi fiton rihapit edhe një herë le të themi lufta për titull. Në të kundërtën e para do thoja që duhet përgëzu qyteti apo ekipi Kukësit për investimin kolosal gigant të stadiumit të ri që do të thotë diçka mjaft pozitive, do të thënë që mundi shërbej domosdoshmëri ekipit Kukësit, por edhe një domethënie shumë e madhe për futbollin shqiptar, shtimi i implanteve të tilla, të cilët shërbejnë rritjes cilësisë futbollit, do të thënë. Për atë që folëm më lart, përsa i përket frekuentimit të sportdashëve stadium. Pra që të shkosh në stadium komod, luksos, të bukur, do të kesh luksin. Pse jo, do më dhënë dhe nga përtej kufirit, po, revat të tjera të pas bërjes të stadionit, qyteteve do në të posrasos. Dakor, po Kukësi si qytet ka migruar. Jo, ne si Dursak mund të kemë të shëvim Kukësi i Teutën. Jo, të shko, më gjotë lutem, të kesh parasysh, të kesh një pjanë tjilë në stadium. Ashtë vlerë madhe. Vlerë madhe dhe për trevat shqiptare, si që është, do më dhënë përtej kufirit të diçka shumë pozitive. Do dalim këndeshja. Do të thosha që një ndeshje e bukur, e fort, sigurisht, por që mendoj që vendimtar dhe përcaktues do të jetë Skënderbeu. Duke pas parasysh dhe të anë... Ka dhe shumë të ngjarë që kjo ndeshje të shtyhet për një datë të papërcaktuar, për shkak të motit dhe të kushteve. Kushteve të vetë. Kushteve të vetë. Sepse vetë... Vjen temperaturat të e masët... Jo, përveç temperaturave bëhet lavë për tapetin i cili është... Tapetit dëmtohet nga ngrica. Është me barë artificial. Ai është problemi. Ai dëmtohet dhe lojtarët, si do mos të ndinë në gjurit nuk... Vita dhe konsumimi i viteve që dënë... Ndërkohë dhe i problem tjetër, të Kukësit të gjithë vite... Vetëm pak orë më parë, kështë një takim me trajnerin e skuadrës të Skënderbeut, zotin Ilir Daja, i cili
pohoj ose më konfirmoj që ka një pjesë të mirë të lojtarve i ka të pa disponushëm. Edhe bëhet fjalë për 70 futbolistë korrikt të cilët janë të formacionit bazë. Unë mendoj që pra mund kemi një hapje të kampionatit nesër në kupë. Shika, ja, nuk e mendoj atë, sepse edhe me humb 3 pikë Korça nuk si bën gjë. Nuk është si Bayerni që ka krijuar një ka krijuar depozit madhe pikësh që ka luksin tjetër qet. Nuk e dëmton. Nuk duhet me një mesh në në pikavera, sepse do i jetë do mundet edhe Skënderbeu, nuk do fitoj vetëm fitore, po u shofi gjë tjetër që Kuksi ka një stabilitet. Pra me ardhen e trajnerit të ri, austriakut Pakult, një emër i njohur i futbollit austriak, brezi ime më men edhe si futbollist, ekipi Kuksit ka e ka rrit nivelin e lojës, po dhe rezultat pozitiv. Pra skuadra është më kompakte, më e disiplinuar, në fush, është më korrekte në raport me futbollin, më profesionale, si më thon. Pikërisht edhe që këtë kuptohet ka rolin e vet edhe ai ndikimi që jep trajneri në skuadër dhe që e shof që Kuksi është një kocke fort si skuadër dhe që ndeshe me Korçën i ka 3 rezultatet brenda. Pra fitore në njërës, humbjen, barazimin, i ka të 3. Një tjetër përballje decisive që të pak në dursakve dhe neve në intereson është edhe ajo që sfida që do të luhet në Laç mes Laçit dhe Vllaznisë, sepse është ajo rivale që tham pak më parë Vllaznia me Teutën. Laçi me Vllaznin është pak e vështirë si thua, nga ana tjetër një ekip punëtor kokulur siç tham për Laçin pa ndonjë emër. Vllaznia që ka një rizgjim sepse edhe trajneri është si thua njëri i vjetër e futbollit shqiptar apo jo që ka dalë edhe kampion. Mirë po është, janë dy modulet të ndryshme, janë dy filozofit të ndryshme dhe kam pak të vështirë të përcaktoj, të më thëmë, parashikoj se qa mund të bëhet, por sigurisht në qofë se do e shohim e këndë vështrimit të utës, unë them që do e interesante që ata ekipet që ka mësi për të mos shkëputeshin, shu që në këtë kuptim, sigur, një barazim, me gjithën futbol nuk flitet me amëndje, por pastaj se qarë masash do marrë një trenerë të fushën e lojës, ngellet për të parë nga formacionet edhe nga synimet e secilit prej dy ekipeve. Nëse hapur është? E hapur është. Nuk ka parashikoj dot në të drejtë. Askush nuk toleron atë. As Laçës, as Shkodra. Po sepse Laçi ka pretendimet e vet. Po jo, po dhe me fitore me humbje Laçi bën në fushë kompromentohet pecuria. Jo Laçi si lejohet humbja në absolut. Po kompromentohet pecuria, pra fillon mbi ampria, s'e kemë thënë. Formula e kampionatit në 10 skuadra nuk ka mes, ka fill ka kre edhe fund, ka dy vetëm skaje. Nuk ka mes, sepse një desishta dy ndeshje me fitu hypën lart, dy ndeshje me humb mikën poshtë. Kështu që nuk ka, pra edhe dy ndeshjet përmbyllëse të kësaj javës 23 të kampionatit është të 22 në falit të kampionatit është Partizani i cili shkon në Lushnje dhe Flamurtari që pret luftëtarin në Vlorë. Të gjitha janë në favor të Utës këto ndeshje. Pra qoftë se të Uta arrin rezultat pozitiv, të gjitha këto rezultatet për fjalë skuadrave tjera, sido që dalin janë në favor të Utës. Sepse Teuta pret në mes të poshtë. Po pikërisht pra, dhe këto rezultate, do të thonë, kemi parasysh diçka që Lushnja nuk është se ka toleruar, Lushnja ka që ka nivelin e... Ka që ka mundësinë. Lushnja po zhvillon kampionat në ndershëm. Pra Lushnja lunë, po fitoj, mirë, po sfitoj, me fjallë, nuk mundë se toleron, mundë sepse a që ka... Lushnja ka një mesaj... Kapacitetin, a që ka... Një barazim në dy ndeshje. Po pra, inshallah është kjo ralla. Inshallah është kjo ralla që i tako me morë barazimin. Qoftë le t'i takoj edhe për barazim për Teutën, nuk prish shumë punë sepse ka vetëm 10 pikë. Po jo, nëshe e luftëtarit... Teuta problemin e ka me Vllaznine dhe me Partizanin. Jo, po njishën skuadhe, po umbi luftëtarit njishët, njëllë poshtë luftëtarit dhe hypin tjerat. A kupton, po nuk ka shumë përsaktuese janë ndeshje direkte. Po shumë ngjeshur, shumë ngjeshur. Është si puna e sustës që e ngjesh nga dy krahët dhe ti s'arrin ta rri. Nuk ka, sepse nuk ka diferenca pikësh, Hiq Korçën dhe pjesa tjetër me fjalë dhe vendi dytë me fjalë. Deri diku te Vlorë. Se s'mund të fusim to, këto janë forcat e dytë të kampionatit. Pjesa tjetër pse gjithë lojë. Hiq edhe Lushnjën. Pra, dy të parat dhe fundit janë tre. E para dy të parat janë të gjitha ngarë.
Nga veni 3 deri te 1. Po çdo rezultat tjetër, po çdo i ka gjithë ngarë. Edhe diferenca në pikësh e vogël, gati e papërfillshme në kuptimin që një hap falsh. Ja të bëj dorë si 2 fitore rreshive ose të morë 4 pikë rreshive të sinjishët. Duke bërë një analizë të ftohtë ani sa përqind mundësive ka Teuta për të qëndruar mes më të mirave edhe për sezonin e ardhshëm. Aktualisht është rënë në kategoria me pikët që ka. Nëse marrim për shiko, po ti referohemi ndeshjeve direkte, domthonë që janë javët në vazhdim, mendoj që do të jetë ka një ndeshje direkte pret vllaznin brenda me kundërshtarin direkt. Është përcaktuese dhe mjaft vendimtare. Sigurisht, se janë 3 pikë dhe kalon lart. 3 pikë është Teuta. Do thosha që asgjë nuk është mbyllur, është një garë hapur. Duke pas pasur edhe ditën e ngjeshur të gjithë ekipeve, pikët domthonë që janë te masa afër njëra tjetrës dhe përballje direkte, diçka do të jetë vendimtare. Ju korrektisht mendoni. Tash unë mendoj kështu që Durrësi duhet të kapin ndeshje pas ndeshjes. Jo të mendoj po të përgatitë çdo ndeshje në vete. Pra Kamza të përgatitë si ndeshja Kamzës. Partizani si ndeshja Partizanit. Pra ti kapi një ka një ndeshje dhe jo të mendoj për një sa ndeshje janë pa luajtur akoma me fjalë. Dhe duke bërë analizën e secilës skuadër, duke bërë analizë shkencore me stafin, me lojtarët, të studiohet loja ku janë pikat e fortë dhe pikat e dobta të skuadrave. Konkretisht se radhët të Kamzës, si luan Kamza, dhe çfarë fuqish kemi ne ti kundër vijemi dhe ku mund ti ta dëmtojmë. Pra, duke bërë një analizë tillë, duke marrë nesh për nesh dhe duke pas përqendrim maksimal të futbollista, pra futbollistët shprehen gjithë ato që kanë mundësi të shprehin. Dëshirën e kanë, po unë mund mendoj që do ketë një ecuri pozitive sepse nuk është se kanë tjerat përveç 2-3 skuadrave ndonjë nivel më të madh se sa skuadrat e Teutës. Ne kemi thënë që është kampionat i ngjashëm për sa i përket cilësisë skuadrave, hiq Korçën deri diku edhe Kuksin, të cilat bën deri diku diferencë. Bën pjesa deri diku diferencë, deri diku pjesa tjetër janë aty gjithë. Pa, e pashë fremërtarën e Teutën, nuk ose të regojnë, ne disë një veltë madhën të Teutën. Ne shë kje pëthu se bëra barë, bilet durë si që vëllë të Teutën. Nuk pati supermarci fare. Jo, absolutisht. Jo, dakord, po flasim për gjithë kampionatin. Nuk, nese, pik mundim shpë marë, nuk marë një të rellohë. Ta korriku pra, me 2-3 fitore ti mund, me 2-3 fitore të Teuta mund të arrijën vëdhën e 4, të kuptom? Unë që vetëm që ta përmbledhën, qofse me optimizm edhe duke heqë të anën emocionale, se po filloj ankthi të ashtë të ndikoj, a do dalim, a do dalim, a i të ullë, është minus i madhë. Ajo që nëse e merr qetë me gjakthotësi gjërat në anën metodike, domethënë ku mund ta godasësh kundërshtarin, Kamzën, ku mund t'i marrësh pikën ose 3 pikët të Partizanit, dhe pika kulmore është Vllaznia. Ajo është via demarkacionit. Nëse ti e kalon me sukses, merr 3 pikëshin në Durrës. Në përballjen e cilat do të zhvillohet brenda. A kjo është gjë e mirë, aty duhet të vërsoj tifozeria nga 150 të paktën bëhen 300 se 1500 si bëjmë dot. Edhe nëse aty pasaj luhet dhe merr 3 pikëshi, atëherë mund të ndizet. Jo, ne dha mendime çfarë. Mund të ndizet drita jeshile për të dalë për të shkëtuar nga rënja e kategorisë. Kamza do na tregoj shumë. Kamza thotë korrekt do jetë një barometër për Teutën dhe për ecurinë e saj Janis. Ju çfarë mendimi keni? Ju e shikoni në këtë vështrim apo do të ketë shumë javë më pas dhe mund të rikuperohet? Jo, është një tregus faktikisht Kamza, do të thonë për hapat në vazhdim. Pra nëse hidhet ky hap i kujdesshëm, i matur, do të thonë në momentin e durr, në kohën e durr, me një rezultat, do të thonë me një pozitivitet brenda, hapat pastaj kanë përshtypje një do të shkojnë pozitivisht në krahun e Durrësit. Ndërkohë le ta mbyllim me futbollin korrik, duke filluar na dita e nesërme, starton faza e dytë e basketbollit. Skuadra e Teutës ka bërë një paraqitje të shkëlqyer përgjatë fazës së parë, deri në javën e fundit ishte në vendin e parë të klasifikimit, por ishte Tirana ajo që u rendi parë më pas. Durrësi deri tash është forca e dytë e kampionatit basketbollit shqiptar, me atë që ka paraqitur në fush, pra ka një nivel të lartë raport me skuadrat e tjera. Është finaliste e Kupës Republikës, është finaliste e Kupës Republikës, pra që edhe këtu doli e dyta dhe ka bërë një fazë rreth një muaj ka pas një pauzë kampionati, pas finalit Kupës Republikës që u bën javën e parë të shkurtit, skuadra kanë qenë duke u përgatitur për fazën e dytë të kampionatit, i cili starton nesër si datë kalendarike, pra 28 hap
fazën e dytë. Fazën e dytë të kampionatit. Durrësi nuk ka pas probleme gjatë kësaj faze, lojtarët i ka disponibël që të gjithë. Ju keni qenë shumë pranë skuadrës. Unë kam ndjekë edhe seancën shërbitore. Objektivi ngjetet po ai titulli kampion. Uroj të ketë suksese në këtë në këtë objektiv që ka. I vetmi rival për Durrësin është Tirana, kurse me skuadrat e tjera Durrësi arrin rezultate pozitive, sepse edhe kontingjenti që ka Durrësi është më i mirë se sa ai që kanë skuadrat e tjera. Ne do të shohim edhe në fush nëse kanë bërë ndonjë blerje këtë fazë që ka qenë pauzë, do të shohim në fush, por nga informacionet që kam nuk është se kanë ndryshime ekipet e tjera. Vetëm e skuadrë me një organik të bolshëm lojtarësh është Tirana, që ka lojtar të ekipit tonë kombëtar, dhe të huaj, ka lojtar profesorës edhe të ekipit kombëtar, dhe që unë mendoj që Durrësi do të vazhdoj serinë e mirë të ndeshjeve që ka paraqitur gjatë fazës parë dhe në finalet e Kupës së Republikës, ku bëri një performancë tepër pozitive. Arriti deri në finale. Deri në finale dhe në finale u mund me një ndeshje dinjitoze, pasi Tirana ka diçka më shumë për sa i përket numrit të lojtarëve stol. Ka pati edhe shumë kontestime për sa i përket gjykimit. Arbitrimet ne nuk bëm analizë, po që kishte një arbitrim për mendimin tim subjektiv, sepse ekipin ton e mbuloi lojtarët tani mbuloi me nga 3-4 gabime personale, duke ulur dimendin, pasi lojtarët e ruheshin mos bënin gabimin e 5. Tirana nuk e pati një goditë të tillë dhe që kjo la një shije të tillur edhe tek drejtuesit të votës edhe tek lojtarët, por edhe tek sportdashësit që ndoqën në finalet në kompleksin e ri të BS të lojrave me dorë që është bërë në Tiranë, që një shfaqje e bukur, një manifestim i mirë, Durrësi tregoi vlera, ka një grup lojtarësh të mirë, pjesën e parë ka shumë fuqishme dhe mendoj se kështu do të jetë edhe faza e dytë e kampionatit, pra një performancë pozitive për Durrësin. Bita, ju si shikoni basketbollin në përgjithësi? Skuadrat e UTE-s arriti deri në finale të Kupës së Republikës, por në finale, sikurse tha dhe Korriku, u mund nga Tirana, e cila ka një skuadër më vet kjo organika që tha dhe kolegu dhe edhe një traditë e madhe, plus që duke pasur të luksin që tham siç e ka Skënderbeu në futboll që mund fusi edhe 11-shën e dytë në kuptimin e diferencës. Por thjesht forca e dytë, domethënë mbas lokomotivës vi vagoni i parë, po e them kështu, është gjë e madhe sigurisht, është gjë e rëndësishme. Edhe ka një vazhdimësi, jo vetëm basketbolli, po edhe lojrat me dorë në Durrës, edhe kjo po të vazhdojë të ndiqet kjo lloj tradite, besoj se mund të jepet një dorë e mirë si thosh edhe vazhdimësisë, ndërsa hëpërhër, me sa e kam ndjekur, se kam ndjekur shumë, mos them kot, rivaliteti me Tiranën në momentin që flasim është gati i pamundur. Por forca e dytë është e siguruar si thosh. Ani, skuadrat e UTE-s në finalet të Kupës Republikës, unë poshtë, si e thanë edhe Turi dhe... Unë do të thoja për finalin në kam tjekur, faktikisht edhe dënë, dhe shpreja që dënë i dyti është gjithmonë i pari humsve. Kështu që është pozitive, dënë është goxha, dënë nuk është rasi... Tasë për Kupën Republikës, e kabinati do vazhdoj faza 2? Absolutisht edhe unë përgjia për Kupën Republikës. Është shumë pozitive, për disa vite që të UTE-n basketbol, dënë përshkon shumë mirë, në kam tjekur faktikisht, kryesisht ndeshjet finale, dënë duke pas parasysh Tiranën, në rast konkret finalen, përveç kualiteteve, domethënë edhe ajo, domethënë forca grupit domethënë pak më e madhe që kishte Tirana, domethënë kishin lojtarë në dispozicion më shumë, ishin më aktiv, më kështu Durrësi domethënë pesha parë dhe ndryshimet ndoshta me pak përforcime mund të rrisin pak më lart cilësinë apo të marrim frutet e duhura në kampionat. Unë do të thosh një gjë pozitive që shoh një mobilizim shumë të madh klubit basketbollit të UTE. Duke pas parasysh dhe ndihmën e klubit shumë sportësh, apo dhe të zotit Goreja, dhe më dhënë që shohë gjithmonë pranë klubit, dhe më bëm përshtypje fakti që këto lojtarë stërviten dhe në parketin e basketbolit, stërviten dhe në palestër force. Unë kam fatin faktikisht të punoj me to, dhe më dhënë një pjesë tyre, dhe shohë nga ana personale, goxhat, përkushtum dhe të përdispozum për t'i dhënë basketbolit. Basketbolit modern, dhe më shumë. Domethënë është një trend i kohës, domethënë është një diçka shumë domethënë se kjo që lojtarët përveç stërvitjes që bën me skuadrën, duhet të ushtrohen në palestër. Individuale palestër, çka ato domethënë i shërben për të arritur majën e vet, domethënë si lojtar, po për t'i dhënë dhe basketbollit dorësak për t'i dhënë një impuls akoma më të madh.
Mirë, unë kam përshtypjen se kemi mbritur nëse s'keni diçka tjetër për të shtuar, mendoj se kemi mbritur në fund të minutazhit të këtij emisioni sportiv, duke ju uruar të dyja skuadrave si skuadrës së Teutës në futboll një rezultat sa më pozitiv në Kamës dhe një ecuri sa më të mirë Teuta Basket në përgjatë fazës së dytë të kampionatit të basketbollit, duke falënderuar tre të ftuarit, unë ju lë takim javën e ardhshme. Miropafshim.